Dhe në gjitha takimet e mia që kam pas në atë kohë me unë mikun, me ambasador të perëndimor, kam thënë që do të vijë një ditë që do të jetë e pamundur për të stopu këtë indoktrinim që kolegu e tha në studio, që unë po e them edhe diçka me këtë shpërlarje totale të trurit. Në vërtet. Sepse këta njerëz, duke ja shpërla trurin, këta hoxhollar të predikus, të cilët janë kundër Kuranit, që janë predikus kundër fesë, që e spjegojnë Kuranin në formën e tyre varësisht se kush i pagun, këta arritën deri atje sa të indoktrinojnë trit ton edhe në Suedi, edhe në Gjermani, edhe në Itali, në botën perëndimore, dhe t'i qojnë në një kamp të ferrit. Imaginoni se çfarë pastrimi, më falni, të trurit ju kanë bërë.